Përshëndetje, takohemi së bashku përsëri në orën e sociologjisë. Tema që do diskutojmë sot ka të bëjë me mjediset dhe me faktorët e shoqërizimit. Pra, do të ndajmë në koncept shkencor social, cilat janë mjediset ku ne shoqërizohemi dhe faktorët që ndikojnë dhe që janë të lidhur ndonjëherë shpeshherë edhe me mjediset që çojnë në socializimin e individit, bazuar dhe në përvojat shoqërore sigurisht të secilit prej nesh. Koncept tashmë që ne e kemi diskutuar dhe kemi bërë të qartë edhe orën e kaluar. Mjediset kryesore të shoqërizimit, sipas sociologëve, në fakt janë ato mjediset të cilat ne i kemi përditë, të prekshme, i jetojmë, jemi bashkë me njëri tjetrin. Kjo vjen me një përvojë të rëndësishme individuale që bazohet në radhë të parë tek familja si përcaktuese e ekzistencës dhe bazës së personalitetit. Familja në fakt, mjedisi social i parë ku bebi vjen në këtë botë, është përbërë nga një numër i vogël njerëzish, të jemi realist, jo sa gjithë shoqëria, por ndoshta pamja e parë atyre njerëzve që qëndrojnë mbi të, që i falin shumë dashuri, që i flasin në çdo moment, sigurisht ka të bëjë me një përvojë ku fëmia merr shumë dashuri dhe ndoshta kjo është gjëja më e mirë që në familje ndodh. Për faktin se dashuria shprehet pastaj edhe më vonë, dashuria reflektohet më vonë nga ky individ që ka marrë kaq dashuri gjatë viteve të para të jetës, edhe tek individët e tjerë në moshën e rritur, në moshën e pjekur, por ndoshta gjatë gjithë jetës së tij. Sigurisht se sa familja e realizon këtë mision, jo gjithmonë ndodh që të jetë familja e realizuar dhe kompletuar si mjedis socializimi dhe shoqërizimi. Për fat të keq, nëse ne i hedhim një sy familjes shqiptare, i hedhim një sy asaj qelizës bazë të shoqërisë, e cila në fakt duhet dhe është krijuar për të falur shumë dashuri. Nëse aty zbulojmë, shohim që individët brenda familjes nuk komunikojnë me njëri tjetrin, kanë konflikte midis tyre, kanë ndoshta edhe krime brenda familjes, kjo është ndoshta nga situatat, mendohet nga sociologët shqiptar, që e ka rënduar shumë të mjedis të shoqërizimit. Nëse një fëmijë, një vajzë apo një djalë nuk gjen dashuri dhe mbështetje brenda familjes, si mjedisi i parë ku ai shoqërizohet, çfarë do të ndodhë më tej me këtë individ? Çfarë do të ndodhë më tej me një person që nuk ka kuptuar që marrëdhëniet brenda familjes duhet të jenë marrëdhëniet më shoqërore, marrëdhëniet më të dashura, marrëdhëniet që sigurojnë për individin vijushmërinë në të gjithë jetën e tij. Përvoja që familja krijon shfaqet në mosha të mëvonshme. Është shumë e vërtetë që ndonjëherë modelet që gjejmë në familje dhe që ne familje nuk e zgjedhim vetë, vim vetë në këtë lloj ekzistence familjare apo në këtë grup njerëzish që na duan, sigurisht që familja ndikon shumë në formatimin e personit. Çdo njëri nga ne mund të ketë model shumë të mirë babin e vetë, ose mamin, ose nënën, ose gjyshin, dhe shpeshherë mendohet nga sociologët që edhe në konceptin e vazhdimësisë së jetës në familje për një individ, kur ai rritet dhe lidhet në martesë me dikë tjetër, modeli i partnerit, qoftë vajzë, qoftë djalë, lidhet me prindrit, me figurën e prindit që ai ka ndjekur, ka patur dhe ka marrë përvojën e tij shoqërore brenda familjes gjatë gjithë jetës. Shijojini familjen, ju lutem, prindrit tuaj nuk bëjnë teori të mëdha për ditë, por ju i shikoni për ditë. Si zgjohen, si përshëndesin, si vishen, sa buzëqeshin me ju, sa ju kanë shok dhe sa duhet i bëni dhe ju ata shok për të treguar çka ka ndryshuar në përvojën e sotme shoqërore. Shkolla jonë e dashur që na ka munguar shumë në ekzistencën e saj fizike, por jo si shkollë, si edukim, është mjedisi tjetër i shoqërizimit. Sociologët mendojnë që shkollat në të gjitha nivelet individin e bën që të ndihet përballë të tjerëve. Pra, jam unë në shkollë, jeni ju në shkollë, dhe është në fakt vetë gjithë arsimi, gjithë edukimi që bëjmë ne në shkollë, një lloj sfondi ku individi fillon të pranojë çdo gjë që ekziston në shoqërinë që e rrethon. Pranojmë të tjerët siç janë. Pranojmë njerëz të racave, etnive, të statuseve sociale të ndryshme. Pra, individët në shkollë shoqërizohen në kuptimin që ata të aftësojnë veten e tyre për të njohur të tjerët e para. Pra, në qoftë se ne themi, mësimi që zhvilluam online vitin e kaluar, muajt e vitit të kaluar shkollor, a ndodhi që ne shpesh ishim të shkëputur nga njëri tjetri sigurisht, nuk ishim afërsi sociale ose fizike,
Por ne menduam dhe tham që thjesht shkolla, edukimi, fakti që ne bënim mësim në mënyrë online, tregoi që nuk u shkëputëm nga njëri tjetri. Pra, ne vazhduam të edukonim tek ju të dashur nxënës aftësi, prirje intelektuale. Shkolla si shkollë, si ambient mund të ketë munguar, por mësuesit, ju, pjesa e njerëzve që jetojnë në përvojat e tyre brenda shkollës, ne ishim bashkë me njëri tjetrin dhe do jemi bashkë, pa diskutim. Në shkollë ka programe të fshehta, thuhet në sociologji. Çfarë do të thotë? Përveç programeve mësimore që ne bëjmë në shkollë të gjitha lëndëve, secili nga ju ka gjetur në shkollë një klub, një grup njerëzish, një grup adoleshentësh, shok dhe shoqe, që kanë prirje, talent apo duan të bëjnë diçka tjetër. Kjo, për sociologët, është shumë e rëndësishme për ta emërtuar si një mjedis social, një mjedis që shoqërizon shumë të rinjtë. Skuadrat e shkollave, të themi, të sporteve të ndryshme, por ndoshta dhe klubet kur ju jeni të inkuadruar në për shkolla, fal talenteve tuaja personale, sigurisht që krijon një shoqërizim dhe një edukim me tjetrin, pran tjetrit, duke krijuar kështu një përvojë shoqërore shumë pozitive, që nuk ta jep në fakt në një mjedis tjetër shoqërizimi. Jam e sigur që pjesa më e madhe juaj e të dashur nxënës do pëlqej shumë këtë mjedis shoqërizimi, grupe të vogla shoqërore. Në fakt, shpeshherë ndodh që komunikimi i të rinjve sot, juaj, është në grup më të vogël. Sigurisht në klasat të mëdha me 30 veta apo 35, ne nuk mund të kemi të gjithin komunikim me të gjithë. Secili nga ju, unë ne si mësues, po dhe unë personalisht në këtë armat, edukatorës vëre që ju keni një grup shumë të vogël shokësh dhe shoqesh që i ndani komunikimin edhe për gjërat tuaja personale. Sigurisht nuk mund t'i kesh miq të gjithë, dhe nuk e pse t'i kesh miq të gjithë, miq ne i zgjedhim, i kemi në një mjedis social, na pëlqejnë, kanë afërsi me temperamentin ton, me personalitetin ton, janë njerëz të drejtë për drejtë, na e thon hapur aty ku ne gabojmë, kur çalojmë, na ndihmojnë për të qenë dikush, na ndihmojnë për të patur sukses. Këto mjedise të vogla, në fakt, zakonisht janë mjedise që përfshihet një grup moshe caktuar, por ndodh që ka grupe moshash që nuk duan të fusin në këto grupe të vogla, thonë sociologët, individ që përkasin moshave më të rritura, për shembull prindërve, gjyshërve, mësuesve. Është fat, mendoj unë, nëse unë arrisim mësuese të futem në një grup tuaj të vogël shoqëror për të kuptuar pak problematikën tuaj, atë çka juve ju shqetëson, ose për të ndarë edhe një përvojë të bukur, absolutisht pse jo, sepse keni shumë të tilla dhe unë për këtë jam e sigurt. Sigurisht që grupet e vogla shoqërore krijojnë një përfshirje tuajën shumë të rëndësishme në jetën shoqërore, në jetën sociale. Jam e sigurt që ndonjëherë në një moshë të caktuar krijon një grup që mbase ku rritesh nuk e gjen më. Dhe nëse në kujtimet tuaja pas shumë viteve do jetë shkolla, do jenë grupet e vogla shoqërore, do jetë skuadra e basketbollit të shkollës ku ju keni marrë pjesë, sigurisht kjo ka të bëjë me një përvojë që ju ka socializuar shumë. Njerëzit në emër të qëllimeve të caktuara, thon sociologët sot, bashkohen dhe janë të suksesshëm. Kjo ndodh dhe në grupet e vogla shoqërore, flas për grupet që unë përmenda më sipër që ju i krijoni së bashku dhe në shkollë. Sigurisht që mjetet e komunikimit përbëjnë një mjedis tjetër shoqërizimi. Ne shoqërizohemi me lajmin, shoqërizohemi me një mesazh, shoqërizohemi me një komunikim që marrim në media, në përgjithësi, dhe unë jam e sigurt që në çdo moshë ka individ të cilët janë shumë të lidhur me mjetet e komunikimit. Ndoshta ndihen shumë më rehat sesa në një grup të vogël shoqëror për të kuptuar përvojën shoqërore, për të kuptuar modelet të sjelljes dhe përmes këtyre mjeteve sociologët kanë vlerësuar dhe përmes sondazheve që ata kanë bërë në rrethe të ndryshme dhe në grupe të ndryshme njerëzish që televizioni dhe interneti zënë vendet e para të mjeteve të komunikimit si mjedise shoqërizimi. Ju e dini që në qoftë se ne themi internet sot, kemi të bëjmë tamam me rrjetet sociale ku të gjithë ju merrni pjesë me njëri tjetrin, komunikoni, edhe pa qenë fizikisht dhe nga ana sociale pranë, këto rrjete kanë bërë që sot me zhvillimin e madh të teknologjisë të shërbejnë si mjedise të rëndësishëm shoqërizimi. Unë kam dëgjuar prej jush që në këto rrjete ka shumë tema dhe çështje që ju diskutoni, është shumë mirë që të rinj sot flasin hapur për atë çka ata i shqetëson, është një nga gjërat më të bukura dhe fati i jetës tuaj në këtë lloj sistemi shoqëror që të mundi shprehni mendimet tuaja me të tjerët, t'i ndani
Por ju lutem pranoni dhe mendimet ndryshe nga ju. Nëse bëni këtë, atëherë mjedisi shoqërizimit ka realizuar misionin e tij më të rëndësishëm. Unë jo më kot kam pasqyruar opinionin publik si një mjedis të rëndësishëm shoqërizimi. Kjo jo vetëm sepse është në tekstin e sociologjisë me të cilin ne të dashur nxënës punojmë, po sepse opinioni publik për shqiptarët është shumë i rëndësishëm. Është një tërsi pikpamjesh, idesh, gjykimesh, komentesh që mund të bëjë një grup njerëzish për probleme të caktuara. Se sa ne na godet opinioni, se sa ne e përjetojmë atë, ky është një problem tjetër, sa social dhe psikologjik. Por unë do besoj që opinioni publik është i rëndësishëm. Nëse marrim opinionet e njerëzve të ndryshëm, përpiqemi që të kuptojmë mirë se çfarë ndodh, mbi të gjitha mund të ndryshojmë dhe opinionin ose gjykimin tonë. Zakonisht opinioni publik ka vlerë atëherë kur në shoqëri shtrohet një çështje e diskutueshme. Sigurisht do marrin parasysh opinione të ndryshme, njëri mund të thotë tjetër ide, tjetër ide dhe mendim, njëri mund të ketë një pikpamje, tjetri ka një pikpamje tjetër që ndan me ne. Çdo njëri nga pjesëtarët që bëjnë pjesë të grupi opinioneve, që ndoshta nuk është thjesht asnjë profesion, nuk është thjesht asnjë mjet komunikimi, por është një ide e përbashkët e një grupi njerëzish, unë mendoj që opinioni është i rëndësishëm. Ai edhe ndikon, kemi thënë, tek jeta e individit, është në fund të fundit, e dëgjuat opinionin për këtë fenomen, për këtë ngjarje, e keni dëgjuar opinionin e fundit për pandeminë, çfarë do ndodhë dhe si do vazhdojë. Të gjitha këto, në fakt, kanë bërë me informim në radhë të parë, kanë bërë dhe me shoqërizim. Ne krijojmë një përvojë në trurin tonë të tjerëve, në lidhje me këtë çështje shumë të rëndësishme sot, dhe sigurisht kjo çështje ndikon shumë edhe në formimin tonë dhe në mendimin tonë. Ne jetojmë në një shoqëri ku opinioni publik është i rëndësishëm. Le të përmendim për shembull raste, ju vetë keni qenë prezente kur shoqëria civile ka dhënë opinionin e vet për shumë çështje të rëndësishme të shoqërisë shqiptare. Dhe unë besoj që nëse ky opinion ndan me të gjithë njerëzit e një shoqërie, një koncept, një çështje, një mendim të caktuar, një gjykim dhe ky mendim përkrahet nga tjerët, opinioni e ka realizuar misionin e vet. Sigurisht, opinionet janë kundërshtuese, sepse jetojmë në një shoqëri demokratike, por çdo opinion duhet të ketë argument. Nëse ka argument, një opinion pozitiv bëhet i mirë, i dashur për të gjithë, dhe sigurisht që ajo që të tjerët mendojnë brenda këtij opinioni, por edhe ndryshe është shumë e rëndësishme, sepse është procesi ku individi fiton shoqërizimin, fiton dhe përvojën shoqërore. Nëse mua një mendim i opinionit nuk më pëlqen e them, por nëse më mbushet mendja me kalimin e kohës që ishte vërtet ashtu siç dëgjova opinionin e një grupi njerëzish, atëherë okay, në mendjen time është formatuar një përvojë e re shoqërore, që është shumë e rëndësishme për shoqërizimin. Në fakt, opinionet në përgjithësi, dhe këtu unë e kam shënuar për të dhënë më shumë tek slajderi pas meje që ju të kuptoni pak të dashur nxënës si ndikojnë opinionet në shoqërinë shqiptare. Ne jemi një popull që gjykojmë shumë, për të mos thënë që jemi një popull që për çdo problem, për çdo individ ndoshta, ne gjykojmë në një mënyrë të caktuar. Ndonjëherë, meqense ne kemi folur për kulturën dhe kemi të qarta konceptet, unë mendoj që gjithë opinioni në përgjithësi bazohet në vlerat e kulturës sunduese. Le të themi në qoftë se në shoqërinë shqiptare shikojmë një mënyrë veshje të rinjve, adoleshentë, të cilat në fakt për opinionin e njerëzve në përgjithësi dhe të kulturës shqiptare nuk shkon, sigurisht opinioni vazhdon të japi komente dhe gjykime në përputhje me atë kulturë sunduese. Ka kultura të emancipuara sot në botë dhe vende ku ky opinion në lidhje me këtë çështje është pak më i dobët, është më i heshtur, nuk është opinion shqetësues. Ne vëmë re që ka opinione në shoqëri që bazohen në sistemet e kulturave sunduese, sigurisht të cilat ndikojnë shumë tek individi. Në fakt është një lloj edukimi. Gjatë gjithë jetës sonë, opinionet, gjykimet, komentet që njerëzit japin, ne i dëgjojmë. Natyrisht kemi sitën e trurit tonë, të mendjes tonë, të formimit tonë, të edukimit që kemi marrë, dhe sigurisht që e gjykojmë ato në një mënyrë të caktuar, por dhe mësojmë shumë prej këtyre opinioneve. Sigurisht që unë edhe po ta them temën edhe në klasë, po dhe këtu para jush, jam e sigur që komenti juaj do tjetë ky. Ne na shqetëson më shumë opinioni i njerëzve që duam shumë. Komentet dhe gjykimet e njerëzve dhe të rrethit ton shoqëror,
të familjes, të shoqërisë, të punës ku jemi, të atyre që ne ndajmë ditën çdo ditë. Ditën natyrisht profesionale, ditën e punës, por edhe ditën e konceptin social. Pra, është shumë e rëndësishme që këto dy opinione, njerëzit sot, unë shoh shumë të rinj, po dhe njerëz, ndoshta dhe në moshë më të rritur si unë, që pak interesojnë për opinionin e të tjerëve, por shumë interesojnë për mendimin e njerëzve që kanë pranë. Ndoshta sepse ky i fundit është mendim pak sa më i argumentuar, është më real, është më i drejtë për drejtë, dhe ndoshta me bën sensin për të më krijuar një përvojë të mirë, për të më bërë që të ndryshoj për mirë, dhe sigurisht që ky është një sukses dhe një mënyrë edukimi që na jep vetëm shoqëria. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Jo se duhet kemi frikë nga opinioni, por duhet të kujtojmë së bashku që shpeshherë ne i nështrohemi atij opinioni për shumë arsye. Për këtë do të rikujtojmë së bashku edhe filozofinë, por dhe temat të veçanta në psikologji. Ju duhet jeni vetvetja. Në këtë mënyrë do të merrni përvojën shoqërore të tjerëve të përthyer në veten tuaj. Jemi vetja shoqërore. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim orën tjetër.